uar gjykimi në këtë pjesë. Maksimumi në mundshëm dhe zbatim vetëm të vendimeve të gjykatës kushtetuese i kanë vlerësuar ndryshime në kodin zgjedhor deputetët e PS-s dhe PD-s, duke quajtur të pavërteta akuzat se listat u mbyllën edhe më shumë. Basha dhe Alibeaj, por edhe disa deputet opozitar, i kanë quajtur pazar okult. Gjykata administrative në Tiranë rrëzoi kërkesën e Fredi Belerit për sigurimin e padisë, pezullimin e dekretit, derisa gjykata të marrë një vendim përfundimtar, ndërsa saktoi 30 korrikun si datë për të nisur në themel shqyrtimin e padisë. Sipas Instat, në 6 muaj Shqipëria bleu 143.000 ton drithra në vlerë 4.7 miliard lekë. Deputeti socialist Erjon Braçe nga Foltorja e Kuvendit kërkoi të kontrollohet importi i mallrave që vijnë nga Rusia për cilësinë që kanë. Tarifa e ujit për abonentët në Korçë do të rritet me 60 lekë në muaj për banorët e qytetit dhe 100 lekë për ata në fshat. Vendimi është marrë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak vetëm nga shumica e majtë, ndërsa opozita votoi kundër. Në Kosovë ka filluar Sunny Hill Festival i themeluar nga Dua Lipa. Në natën e parë këngëtarja shqiptare me famë botërore Bebe Rexha krijoi një atmosferë të jashtëzakonshme pasi solli hitin e saj të shoqëruar me Tupana. I shpallur në kërkim nga SBA që prej vitit 98 bashkëthemelues i kartelit meksikan të drogës Sinaloa, Zambada është arrestuar bashkë me djalin e El Chapos. Mediat amerikane raportojnë se ai u fut në kurth nga vet djali i El Chapos. Kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga bashkëshorti Alinda Rama ndodhet në Paris ku do të marrë pjesë në ceremoninë hapëse të lojrave olimpike. Ata janë pritur nga presidenti francez Macron dhe gruaja e tij në Pallatin Elize.